merë gjykim, kundër të pandirit e mërë ajeti, me dhërëna sinë shkesat lëndës, të njëtin e shpallë fajtuar për shakë të rrë për spënore për vesim të ty në kaniri kodër 25 palje, të këpër kësë, e të njëtin e gjykat, dënim me bërgem, kësë gjopi për 10 muash, e dënim me gjopi për 3.000 euro, i cilit dënim të gjykatuar 5.5 këshmërisi këtë gjykimit, Konform në 46 part 3, nëse dënimi me gjumë nuk mund të shëran të paguja, por nuk mundet, i jetit të zëvëncohë me dënimi me bërgjem, ku të logaritet 20 euro për një dit para bërgjem, obligot i pandirë që posë Kosovës të akë këtej shumë në prej 2950 euro, në kozgjati për 30 ditis pas të mërisit të gjykimi, e dëmtuar a uzot këntes e vetë për pjesën tjetër të kërkes pasë juridike, obligot i pandirë të paguaj e për ekspertizat financiore në shumë për 1.500 euro dhe për shodhën gjithësore në shumë për 200 euro. Këtë gjendje faktike gjykota e vërtetoj nga dëshmia dëshmitarve, si edhe nga ekspertiza e Remzis Mojli, në cilën gjykota e folje besimin pas të që njëjtë është bërë pas që është aktu në rëgjikim, edhe këtë shumë për 2.950 euro vlerësoj që duhet të këtejet e akuzurit e këtej po pusës Kosovës. Pjesën tjetër, keni drejt në shtupadi për në civile. Kale u shumë një këmë, ndi një gjithë.